A jeni gati të konsumoni omëletën 7000 lekësh në plazhet e jugut këtë vit? Ç'mi normal është. Po. Pra jeni gati. Po. Ku do kërkoni? Sepse e din. Qose shkon atje, e din që do paguash. Normale s'kan dhaj shumë shtrejt sa thonë tjerët. Mirë, faleminderit. Faleminderit. Ah, po qesh pardia në jugun, prandaj do kthem jer tjetër. Po që prap ç'mi më ashtu? Si ishin ç'mimet? Mirë, mirë. Një peshk i egër. 200.000 lekë? Jo, për zotit. Një omëletë në 7.000 lekë shënë ju kësi vjetë? Se kemi reguar shpina akoma. Ja. Ku dhe i kaloni pushimet? Në bregdetin Shqiptarë. Keni një mesaj për përnarët e lokale, vë? Normal, të vënë arsye dhe logikën përpara për situatën në të cilën në ndodhen. Faleminderit. Jo. Ku dhe i kaloni pushimet? Në Spanjë. Në Spanjë? Pse ndesh më lirë? Atje preferi. Keni një mesazh për lokalet e për pronarët e lokaleve në Shqipëri? Jam shumë të mirë gjithë. Të gjithë. Dhe ti prapë si preferon, edhe pse janë të mirë? Ti preferon janë të mirë. Të lirojnë toka që kanë zaptu. Atje ketë sa më shumë plazh dhe sa më pak lokale. Ky është mesazhi. Pra të gjithë me bukë me vete. Më mirë ashtu. Tash jo të gjithë. Kush ka mundësinë sigurisht blej. Pa. Po që e mirë dhe ishtë kishtë më shumë plash, më shumë vetë, më shumë rërë, më shumë gura, se sa lokale, lounge, party. Kështu e shumë fund pak. Falem dhe. Ndimim. Në për plashe? Në këtë party, në këtë për. Ku të kaloni pushimet? A koma së kemë vendos? Jo, ja nuk keni katë. Po si, ku të kaloni pushimet? Në punë, në punoj fërë. Keni ndonjë mesazh për pronarët e lokale vendi? Jo. Faleminderit. Po me i pension që sharak me e mërë veç për pensionin e atropë me shumë. Zdo bësh pushime e fare? Që pushime, o s'kam bërë gjithjetën pushime. S'kam parë një pushime gjithjetën. Pushime që kam parë vetëm kodën veri, zunë. S'ka pushime me këta, se në gjithë e durë. Po, atërë sa ishte veza? Një vez? Një omleta, për mëngjes. Pa, blerë, pare, s'kishe blerë me para me rogën që merja. Punoj me të vërdej, punoj me të durë, po s'ka në punë, s'ka as puna si gjëma. Faleminderit. Ka do fikë njerëz.